Zyrtarët e qeverisë çeke thanë të hënën se nuk prisin një përgjigje kaq të fortë të Rusisë ndaj masave për dëbimin e diplomatëve rusë nga Praga. Jeton vic diplomatë mes më vit po vëgjelej. Ata dëbuan më shumë diplomat se sa numri oficerëve të inteligjencës ruse që ne dëbuam. Ne prisim një reagim sepse kështu funksionon diplomacia, por Republika Çeke nuk ka bërë asgjë. Ne ishim viktime operacioneve të Rusisë. Duke marrë parasysh reagimin e fortë, ndoshta ata po tregojnë se nuk janë të kënaqur me faktin që forcat çeke të sigurisë mbyllën stacionet e shërbimit të jashtëm të inteligjencës ruse dhe inteligjencës së ushtrisë ruse. Tha ministri i jashtëm çek në detyrë, Jan Hamaçek. Zoti Hamaçek shtoi se ai u kishte kërkuar ministrave të jashtëm të Bashkimit Evropian një shprehje solidariteti në një videokonferencë të hënën. A požadal sem naše spojence a přátelé o výraz solidarity. Kërkova nga aleatët dhe miqtë që të shprehnin solidaritet me ne, dua të falenderoj ata që tashmë kanë folur për këtë çështje. Deklaratat kanë qenë të forta dhe inkurajuese. Kjo tregon se Republika Çeke ka aleat, nuk është e vetme dhe se ne do të ecim përpara me unitet, tha ai. Zoti Hamaçek gjithashtu tha se Republika Çeke do të përqendrohej vetëm në sigurimin e vaksinave të aprovuara nga Agjencia Evropiane e Ilaçeve, pasi vendi kishte shqyrtuar më parë mundësinë e porositjes së vaksinës ruse Sputnik 5. Qeveria çeke ka thënë se ka dyshime të arsyeshme se dy agjentë rusë të zbulimit, të akuzuar për përfshirje në incidentin e elmimit me një agjent nervor në Britani në vitin 2018, ishin përgjegjës për shpërthimin në një depo municionesh 4 vjet më parë, që shkaktoi vdekjen e dy personave. Kjo është përplasja më e madhe mes Pragës dhe Moskës pas shpërbërjes së Bashkimit Sovjetik dhe fundit të dominimit të tij në Evropën Lindore më 1989. Dëbimi i diplomatëve vjen në një kohë kur ky vend i Evropës Qendrore ka hapur një tender për ndërtimin e një qendre të re të prodhimit të energjisë elektrike në Dukovani, pronë e kompanisë shtetërore CEZ, dhe çështja e përfshirjes apo jo e ofertës së një kompanie ruse tashmë ka ndarë liçvënësit. Shërbimet e sigurisë kanë kërkuar që kompania ruse Rosatom të përjashtohet nga tenderi për arsye sigurie, ndërsa presidenti Milo Zeman dhe zyrtarë të tjerë të lartë e kanë mbështetur përfshirjen e ruseve. Ministri çek i industrisë Karel Havlicek, i cili më parë ishte në favor të përfshirjes së Rusisë, i tha agjencisë së lajmeve Reuters në një mesazh me celular se shanset që kompania Rosatom të marrë pjesë në zgjerimin e projektit në Dukovani janë shumë të vogla.